ti albo familje për më shumë se 25 anton. Ata janë profile të ndryshme. Klienta tonë janë të janë vendur, po edhe klienta punë tonë. Menagjimin ko pandemije nuk është i lehtë. Kështu që kemi investu para prakesh në team building apo në njëjën e ekipit njëri me tjetrin. Kjo ka ndihmuar që ekipi jonë me kry projekte me sukses, po ashtu dhe me fillu projekte të reja. Givo është një grup i dizajnerve nga fushat e ndryshme të praktikës, cilët jemi fokusuar në krijimin e dizajneve dhe produkteve pa mbetje. Ky proces në anglisht quhet si upcycling, ndërsa në shqip ripërdorim. Ky koleksion quhet Wow, është kriju me zero mbeturina edhe prej plastikave të cilat kemi gjetë të hedhura në pasqyrat e ndryshme natyrore. Studiojnë në Cactus Education në drejtimin administrim i rrjeteve dhe sistemeve. Me një uri të fituar aty, përgatitesh direkt për tregun e punës. Sfidë ka qenë zhvillimi i ligjëratave online, por një përparësi ka qenë familiarizimi shumë i shpejt me këto platformat siç është Teams.